Një dhe maj mirë të erdhe. Mirë se ju gjeta. Pyetja e parë, në fakt, sa lexova Pikaso dhe Ajnshtajn në një bar në Paris, çfarë bënin këta të dy? Çfarë do të thotë kjo komedi? Kjo është një komedi, komedi batute dhe komedi karakteresh, që Steve Martin e kanë shkruar në fillim të viteve 90. Këta dy gjeni të shekullit e 20 takohen në fantazinë e Steve Martin. Në fakt, bari në të cilën zhvillohen ngjarjet, është një bar që frekuentoi shpesh në Parisin e fillim 1900-s nga Picasso. Nuk e dim në qoftë se dhe Einstein i ka shkuar ndonjëherë aty, por në fantazinë e Steve Martin ka shkuar. Kështu që këta gjeni të cilët nuk ishin akoma gjenit, të cilët ne njohim sot. Ishte një vit përpara se Einsteini të nxirrte teorinë e relativitetit, ndërsa Picasso të 3 vite përpara se të nxirrte zonjat e Avignonit, me cilin edhe theu akullin, le të themi. Ishin ndjem të rinj, me pasione të mëdha, me luftra të mëdha, me kërkesa të mëdha për atë që donin të arrinin, por që akoma nuk ishin njohur. Kështu që janë pikërisht këto dashuri që përplasen dy gjeni që pavarësisht që ishin në fusha të ndryshme, njëri në art, tjetri në shkencë, gjejnë gjuhën e përbashkët duke ballafaquar pasionet e tyre. Ramela, pse e zgjodhe pikërisht këtë për ta vënë në skenë? Këtë komedi. Sepse një ndër arsyet është sepse publiku ka nevojë për komedi pas dy vitesh frike dhe izolim. Një tjetër është sepse janë personazhe frymëzues, sepse pasionet e tyre, vepra që kanë lënë pas, dhe ti shohësh në trajta të tjera, ti shohësh në dimensionet e njerëzve të rinj, të cilët ende nuk janë afirmuar, për ngjan me të rinjt tanë të sotëm që janë duke u përpëlitur, sidomos në këto dy vjeçarin e fundit që ishte shumë sfidues për të gjithë. Kështu që janë persona dhe është një komedi e cila të frymëzon që ti të kërkosh për tej, të mundohesh të shtysh rrugën tënde dhe të shtysh limitet e tua për të kërkuar më shumë. Komedia do ketë një ndërthurje edhe me muzikën. Po. Si do të bëhet ajo, cila do jetë pesha që do ketë edhe muzika në këtë shfaqje? Muzika është pjesë integrale e shfaqjes, e zgjedhur si e tillë. Duke qenë se ngjarjet zhvillohen në një bar të thjeshtë të Parisit të fillim shekullit të 20. Aty ky bar frekuentohet nga njerëz të cilët nuk kanë të ardhurat të mëdha ekonomike. Kështu që janë artistë të cilët janë artistë, gjysmë artistë rrugë, po gjysmë ka shkrimtar, ka muzikant, ka dhe pjesë e klientëve të këtij bari. Unë kam menduar që t'jenë edhe dy muzikantë, që është Gent Rushi, që është dhe formuluesi muzikor, a i është muzikant i shfaqes me fizarmonik, dhe Laura Hoxha, që është këngëtare, është këngëtare lirike në fakt në formimin e saj, por që këtu këndon muzikë të letë franceze të atyre viteve, kryesisht. Kasta e aktorëve do jenë të rinj, do jenë profesionist? Janë profesionist në fillim, kryesisht në fillim të karierës të tyre, por ka në trup ka edhe aktorë si Klodiana Keco që është, ka vite që e ushtron profesionin e aktores, qoftë në skenë, qoftë në film. Janë aktorë të cilët kanë stadet ndryshme të karierës të tyre, por që kanë energji rinore, kryesisht është karakterizuar nga energjia rinore e gjithë vepra. Kur do jetë premiera? Në datën 17 qershor. Dhe një pyetje pak personale për ju, shumë artistë e kanë përjetuar në mënyra të veçanta këtë situatën që kaluam, të dy vjeçarë të frikës, izolimit, si e shikoni ju sot edhe cilat janë mbresat ndoshta që ajo kalon tek ju që i ndjeni tani kur po vini në jetë të shfaqje krahasuar me shfaqje të tjera? Patjetër që na kishë marë mali, kalën pasojat e veta, sepse në psikologi tona ne nuk jemi më njësoj. Ne jemi më të brisht, jemi më të ndjeshëm ndaj çfarë ndodhë për rreth. Na ka qenë një vit i vështirë dhe i lodhshëm, pavarësisht që mbase se cili nga ne nuk ka përjetuar humbje, por duke jetuar dy vite në këtë luft globale, se cili nga ne nuk është më ai që ishte për para dy vitesh. Kështu që edhe këto ndjehen në kanë sjell ka të mirat e veta në qoftë se e marrim dhe e shfrytëzojmë në art, por në aspektin njerëzor ne jemi më të brisht se hym në pandemi.
Faleminderit shumë që ishe sot me ne, dhe shumë sukses. Shumë faleminderit.